Okay, go. Për herë të parë, ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Shqipëri, Donald Lu, ka bërë rafting në kanionet e Osumit në Skrapar me Albania Rafting Group. Pasi mori instruksionet nga guida profesionale e Federatës së Rafting për rreth 30 minuta, grupi nisi zbritjen me gomone në lumë. Ambasadori u befasua nga bukuria e rrallë e kanioneve 2 milion vjeçare, shpateve të larta dhe plot gjelbërim, ujvarave egzotike dhe vendeve mistike si katedralja, ishulli i kanionit, koka e krokodilit, ujvara e artë e të tjerë. Kanionet e Osumit, ambasadori Lu i renditi në krye të listës së tij për vendin më të preferuar në Shqipëri dhe vlersoi rafting si një sport argëtues dhe me emocion, shumë i preferuar edhe nga fëmijët. Kanioni Osumit është shumë veçantë. Shumë shpesh ka poetje ku është vendi më i preferuar në Shqipëri. Unë kam një vend i ri më i preferuar. Është eksperiencë, është aventurë që mund të kalojmë me familje gjithashtu. Ambasadori Lu gjithashtu vizitoi në terren fazën e parë të zhvillimit të qendrës ekologjike të sporteve në natyrë, Albania Adventure Resort, një nisë me Federatës Shqiptare të Rafting dhe Ministrisë së Arsimit dhe Sportit. AR shtrihet në hapësirën e një ish reparti ushtarak të amortizuar, mes natyrës së paprekur dhe fare pran kanioneve të Osumit. Vendodhja e propozuar ofron një gamë mundësish për mbi 15 aktivitete aventur. Gjenerimi i të ardhurave përmes aktiviteteve komerciale do të zhvillojë rritjen e standardeve të të gjitha sporteve aventur në Shqipëri dhe do të rrisë profilin e vendit si një destinacion të turizmit aventur në Europë.